Parim oluri një prej themeluesve të medias online insideri e njohur për gazetari hulumtuese thot se prej themelimit para 2 vitesh, kjo media ka publikuar mbi 100 hulumtime dhe ka zhveshur me 10 afera korruptive e të natyrave tjera. Publikimin e hulumtimeve e kanë përcjellur edhe kërcënime që kanë kulminuar në muajin ngusht të vitit të kaluar, kur është sulmuar fizikisht nga 3 persona, derisa në orët e vonshme po kthehej në shtëpi me të fejuarën e tij. Rasti është paraqitur më një herë në polici, por ai habitet se policia kishte kërkuar ndihmë nga qytetarët për identifikimin e sulmuesve. Për mua janë shumë çuditshme shumë rrethana. E para është fakti që tash po bën edhe 5 muaj apo 6. Unë kam dhënë 3. Por institucionet shtetënore kanë edhe databazën e regjistrimit të qytetarëve të Kosovës dhe mund mi bën krahasimet dhe mund me ardhë rezultate shumë shpejt. Olluri nuk e di se cili hulumtim specifik ishte shkas që ishte sulmuar, por e di se kret kjo kanë të bëj me punën e ti prej gazetare. Në atë kohën kam publiku shumë artikuj që përfshien shumë ish komandant të UÇK-s që tash janë biznesmen të korruptun të pas luftës, kështu që unë menaj që ka arë si reakcion i aty në shkrimëve. Jo veçën personalisht, por është edhe policia Kosovë që e vlerëson situatën si të rrezikshme, jo të sigurt. Vetë fakti që në momentin kur e kanë bënë vlerësimin e rrezikshmërisë për mua personalisht, policia ka rekomanduar pajisjen me armë, me leje. Përvoja tash së voni e gazetarës të së përditshmes me tirazh të madh koha ditore, Saranda Ramaj, nuk ishte sulm fizik si epilog. Kësaj gazetare e të guximshme që tash 4 vjet merret kryesisht me gazetari hulumtuese, i janë kërcënuar shumë herë për shkak të publikimit të shumë aferave, por ajo as që kishte ndëruar, se do të shkonin as larg sa t'ja përcjellin kërcënimet përmes prindërve. Ata janë shku, kanë bisedu me prindët e mi në orët e vona të mbrëmjes, njerëz të panjohur që familja ime dhe prindët e mi konkretisht asnjëherë nuk kanë dëgjuar për shkak se rrallë herë unë foli për punën time me prindër, për shkak se nuk i takojnë kësaj lëmije, edhe i kanë kërkuar që në rregull ajo çfarë ka raportuar deri tash është në rregull, mirë po asnjë shkrim tjetër të mos vazhdoj ta raportoj. Kjo ka qenë mesazhi i tyre dhe e kanë lënë një visit card. Visit card-a ka qenë në një institucionin shumë të lartë shtetëror, zyres kombëtare të auditimit, e kanë lënë numrin e telefonit dhe i kanë thënë që ne mund të takohemi prapë. Ajo thotë se edhe më parë kishte pasur tentime që përmes personave të tretë të vijet kontakti me të dhe se madje i ishte ofruar edhe kompenzimi për mos publikimin e gjetjeve të saj. Si pas informatave që kam palja ka pranuar fajin, përveç që e ka pranu fajin, a i ka shku në javë me tutje dhe e ka pranu që është larguar raporti fillestar, është ndryshuar se ai ka gjetë shkeljen në prokurorinë e shtetit, po në raportin final janë larguar. Para diqë më shumë se një muaji, Asociacioni i Gazetarve të Kosovës publikoi edhe hulumtimin e tij mbi sigurinë e gazetarve. Petri Çolaku thot se gjatë vitit 2017 në raport me vitin para prag 2016 është shtuar numri kërcënimeve ndaj gazetarve. Deri ka fundi dhjetorit kemi regjistruar rastin e 24. Ndërsa në polici besoj që jenë diku më shumë se 30 raste që jenë paraqit në polici, por në databazën toni kemi 24, 2 për këtyre jenë sulme fizike. Një ka qenë sulm në pronë dhe shumica tjerave jenë kërcënime verbale. Kërcënime cilat ose bëhen përmes telefonit, ose i ndërgu porosi përmes personave tjerë tek gazetari. Kërcënime edhe në për Facebooka, në për jetës sociale. A i thot se deri më sot janë zgjidhur vetëm 2 raste, një nga viti 2014 e tjetri nga viti 2016 dhe se gazetarët presin efikasitet më të madh të organeve të sigurisë, policisë dhe gjyqeve. Është vrej që si vjetë paka shumë gazetaria hulumtuese është ka sulmuar më së shumti sepse po jenë me paraqitjet e tyre artikujt, publikimet që i bojnë, kryesisht jenë duke akuzu ndështë edhe figurat larta, figurat të forta, si të temë që stilën këndej. Parim Olluri mendon se arsye për këtë është hapja e shumë medjave të reja online, që
që si pasoj ka është përsimin e raportit të politikanëve ndaj gazetarve. Kryetari apo kryeministri nuk mund të negocioj me, për shembull, 300 media për të penguar publikimin e ndonjë hulumtimi, kështu që problemet e tyre tash I kanë zbritur në teren, në rrugë, thot Olure. Saranda Ramaj konsideron se propaganda është më e rrezikshme se sulmi fizik. Grupet e interesit janë shumë të fuqishme në Kosovë dhe grupet e interesit nuk njohin parti, nuk njohin as sistem drejtësis, dhe më tonë sistemi drejtësis dhe partit janë në funksion të grupeve të interesit dhe jo e kundërta, dhe njerës të partive të ndryshme I takojnë grupit e njëjtë interesit. Dhe fatë keqësisht, këto grupit interesit kam lere edhe një pjesë të medjave, kryesisht për mes reklamave. Qëllaku thot se gazetarët kërkojnë drejtësi dhe thonë se politika e ndëshkimit duhet të ndryshoj. Në të kundërtën, porosia është si vion. Shkoj, e kërcënoj dhe e rrah një gazetar dhe në fund, dënohem me 200-300 euro dhe lirohem pa kurfar probleme.